Falënderit shumë. Misafir të nderuar, jemi edhe në sezonin e vjeshtës, po i ofrojmë edhe dimrit. Sa po griposemi, plot viroza dhe mundeni me marrë me mend Tuku Luka doktora. Hajt i ftojmë në skenë me Duart Rokitjet. Shojmë çfarë surprize. Tuku Luka. Amen. Hajde stenda, hajde stenda, se shku veç një plak i ka përdor. Hajde stenda, kolega i mirë. Hajde stenda. Stenda, jo gurt zhileta. Hajde stenda me kausha për zonja dhe zonjusha. Kikiriki, që e ka angër të fiki, na fiki, dere na fiki, da fiki, kikiriki, ti kiriki, mi. Hajde stenda, ku shë keq, edhe ku shë mirë, pse jo? Ku koleg? Ha? Një sefte, sa kom bobe sot? Halo? Jo, bre, jenë mush shërë njerëzit. Jenë mush, spëllun. A, vesh një stend me gjithë sët na 5.000, fërët janë kam vimë porët, bre? 5, jo po 7. 7, ha? Po, 7.000 një skin. A me bo me nalu 2 stenda, një 14.000 e sët. Edhe aqës një drejk pacientit. Po të kallëzit një drejk aqës. Fak, fak. Pishpije thëmë, shka për dërë me hongër! A e një kësajde? O, po, hajde bërë, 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 hajde, hajde. Ka i keni burat? A i mirë si e? Që shi e? A mujtë? Bat, a mujtë? Që, a vlët jo? Që, si, urdhë? Baca i mirë? Mirë, fati mirë. Apo lodhësh? Vëllaj, ta nga t'ka pak, po. Mirë, kërë kështu për nejë si jo dhe këtë mirë. Pse, shka? Nese dhe tashën e për thama për din, shka dole? Vëllaj, që dole me morë pensionin. Apo? Dole të mirë, kështë për një komës kur qysh jam. Ku pa në kënë? Ku pa në kënë polici? Je, ku pa në kënë, ku pa të dhemë? O, koma për më dhemë t'i shka marru, va. Qysh, veç koma? Po, vëllaj, veç koma mu ka morë t'i shka. Apo, ha? Manalt ju? Jo, manalt ju? Ja, pa, pa. Shka? Manalt dikun... Gëmbat, kërejt organizmi njeri ju, dhe më thonë. Pa? Prej këtu, e ta cilë të poshtë, e ta qëtë të gu një koftë atje. Nëse si rrinë hazër që sojna, kom e dhimë të dhe gjollit mijës na i koma na i dorë, se ke për sjellë. E për sjellë ke po. Se hindiku si mikus që do të shkon drejtë... Se këtë në du da morë, basë, që t'jirët njën e i kusë tjetëri të kusë. Këta jenë dy vlazin që kanë mutën e vesë, i të nkusën, bërë të roku që aja, e lë fati hashkove. A, të me thonë, pi zemre kë këna? Jë du të me kontrolu, të apëm një kontrolu në të një, që më kom jërë? Që më kom? Hajde me hajë kuftë. Go, këllik? Aju... Hana i qena? Shushi. U, këllik, këllik. Keq fort, ti ke hjek shumë kër i koni ri. Valoj, po katarat antarët familje që i kum veti kum mojtë, në kum përnu. Më shpojnë brësë qatë prosion e kom, unë si të në zamër, zamëra nuk pëtre bum bum, pëtre bum bum, shizile, shizile. Zamëra është e vutnje, zamëra ko nevoj për një stend më re bum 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 bum. Dë stenda, shkove ti. Unë e pikome jam smut. Qa, kalzova, i një skusi që litë mirë me mbis skusin, del të mëlqia edhe të koftë. Këtë, këmë të kopë edhe gishti malë, këmë të... Kështu këmë të që gishti malë. Po të kalëzaj, po vëlloj. Një qështu... A kërdi që soj përthu, përshkoj ka te koma. Që të, zemra në gëmë, kur të dhamë që të gjithë ka ti nuk doke... A për ki lodhje? Ha, shumë për e lodhje, ku asë fundi për kam lodhje. Mëset shumë, mëset shumë se dhe lodhësh. Pas për kam qore, e me shka me... Këtu nuk dhem, pëmrej, që nuk dhem këtu apëdin, po që tu njëse ta që të dhem të dhinë të kopëdin. Ani pëse s'po ma motë edhe komen. Gëm basë që shë kjo, si kur në garojë që ki kjerin. S'ka më kjerë heq. E nejse kështë e kije, që tu njëse e ta një shkonë. Qashtu është, kja garoja, që të njëse që ka dhe? Ani, ani, qështë dëni ju, veç du më shnosho ne, qa jam e rëndësi, ju qka dëni i bani. E kështë edhe një pik zemër, po... A, pika, dy stenda. Tri? Dy, dy. Tri, tri. Dy be, koleg? A ki me registruje? Ha, po, okej. Katër stenda? Pes. Po, tash, pse pes a katër? Pes, koleg! Qikën e këm fakultet, do të një registruje për këtë vitin, qa? Pes stenda? Gjosht! A gjosht a pes, koleg? Qysh metëm tash? Zgatë për pes, zgatë për pes. Qysh metëm? Qysh për dënë? Pes! Pes. Ani edhe njallë që të manë këj pek rezervë, se ta shumë vyjë, i gjosht bani. Hajde mirësht. Kolek? A më ullë? Ullu! A pjanishëm fillë, a? Ullu, ullu. A pëndzesh pak?
Koka. Bama gati. A do me mi hek flek ta? Tani fashtresin këto operacione për të rrugë. Qo më këta për ti hek anë flek? Ruje, ruje. Ruje këllek? Ku? Për të rrugë një fashtresin i farë. Ku po fillojmë? Ha? Ku po fillojmë? Po fillojmë me koska nërë, ku po fillojmë? Po fillojmë që ty? Ama një këtionin të pi? Po të pi në veçën... Ja, ja, më shumë pi, unë se përduar e vi qaj pi. Ja, ja, po mrej, jam katë... Po të pi kështu e veçën lokal. Ku unë në autobus, a? Nuk ku i dhim. Hajt, hajt. A me më shelë së ytë? A për dam? A për dam? Mos bëho, pa dhim. Mirësht, mirësht. Mirësht këllek, shtashtë nërë. A, heje, këllek se inë halo. Mirësht, dhe më thonë 30 sekonda, një, 2, 3, edhe pihesh. Penin? Ja, ma që fajtë. A penin? Ja, ja, më kanë zonë mirë. A penin së? Ja, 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 ma, ja, që të pa. E, që të pa, mirë. Që të? Që të hitë, sen, jo, silë të dush dhe në sa pa. Këllek, skalperin. E, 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 që të pa. Skalperin. Kuku, skalper, thoaj. Po, këllek. A, do me mirë. A, për ti më stani në basë, ka me shkue... A, për shortoj, rusha? A, më falë, po së më bëgjoj... A, me skalperin? Po së më bëgjoj e ka lekë, së që të skalperi? Falë, që këtu këka. Kuku, me skalper. Me skalper. A, më s'po që a bërë qogjë. A. Mashallah, kuft, me një dzi me puzi, ka se fërt mishi mirë. Më kanë mojë djemë mirë. Vallohi, bravo i kuft. Edhe mish toza. Kështë nuk po, këllik. Toza. Pasha, a ma foshën? Me i volë. Pasha zot, a, zamër të vutnje. E shkromune, e shkromune. Këllik, a ma telin? Telin? Telin, këllik, telin, këllik, tja, tja, tja. Pse do më në gjithë rrëjme, ne? E pas keni fazi, po du më të bo tri fazi, ta shki me kol. Tri fazor, a, një bane. Se dimen të ashtë vynë. A përshe, ke hongër bëja gjibrum? Shumë këm hongër brumë! Po vrejete, ke bloku për i njyre! Po thua, po shëgjet krejt ato, e? Po ti salot, kur s'pas ke hongër, abat? Valoj, për salot. Këllik, një mama shtë, këllik? Shtyje. Kur dani në rohëm, në shini ljodhë? Shtyje, shtyje. Shtyje. A për njën? A për njën të shka? Po, themra komë sa? Themrush, themrush. Kolek, kolek, kur t'ja cilë qështu, nëse gishti madhe hinë mrena kalëzëm. Se ko gishtin? A hini? A i dulë shtash? Mirë është, ju qilë. Kush? Ju qilë, hiqa ka dole, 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 a so i dhimit ka dole, qërë, qërë. Ma bre. A ma stinden, kolek? A i mirë të kështu? Mirë, mirë. Moje vetën, qa është? Pa pëte e mojt jam. Kolek, hajde? O, sëm pe kompise. E, ve, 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 rong të stinda. A dhe ju a keni shtirë, bërë. E në gjite? Këllë, ama stendën, ama stendën, shtine, shtine, moje, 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 lidhe, lidhe, lidhe! Moje, mërë lidhe, si dulë zamë në në komë! Pa shka më më lidhë, mërë mërë? Mirë është, basta, për jeshë, ma mirë! Shëmë mirë! Merë frikëpëm, a për njëve të mas lirë, a për doke që me dollë në atyrë, dikur. Oho, në gërmi, a? Si në gërmi, a jam gërmi, a? Ja, ja, a përse, ori, pa, hëkëri? Që kja se shënë, mo? Ja, që kja me talë shuë, zemën për jetë, sko. A ti pëse? E lidha njëve. Për me? Bravo, këllik. Go, moqë, ta këna lidhë njëve se mërët për ta zgjith gruja. Ja, për se zgjith, a e për të... Bravo, kepe. Bravo, kolik. Bravo. Qysh mare... Oqë, e pas ke pas një vort mësh me qëtu ata krynë qëtë hargjë. Hajtve që shtenëm të shkanë goj se thujnë që ashtu duhet. A mësme të kepë kështu në thot. Kolik, ama... A u kry? Ama pa modën? A, oqë, kry? Ashti, ja u shlerova. E, oqë. A, shlerova tash. Ordinon sa junë. Ha, tash. Ja faqen për një. Aha, shushu që mirë. Ha? Prok, prok? O, kolegë, kur përshash ka me marë 14.000. Uha! Bac! O! A u bon, e? Vesht! Ma shlirë, dhe gjusha! A për një vetë ma shlirë? Ku? Hale, kolegë, komës? Që? U, se ta shu që qëj? Mirje! Ja, shko problema! Ja, pafshojnë! Hajë pash! Falim dhejrit shumë! Uha! Bravo të kuftë! Hajë pash! Hajë, se duhe në letë i kishi! Kolegë, pagesën! Sa duhet? Që e me këta, se kjo është për këtë punë. 14. 14, 14. Mërë, sa gjithëm? 24. 24, herë. Jënë kom primat mira për t'kallëzëj. A janë Gjerman? A? A janë Gjerman? Që Gjerman? Partizan? Partizani. Që, a banë me kartile? Banë, banë, gjithë, si. Shko, qësh? Pinin.
Trekoqa, trekoqa. Qysh? Trekoqa, trekoqa. Fal kolegë se... Edhe... Fal kolegë edhe erë? Pinin e pëdhu. Trekoqa, trekoqa. Kolegë, i liskusim, i liskusim, përndo këta këngë puce e guha. Që ta, thuj kumper? Ja, ish marru këto. Më në shanë? Ja, jesh. Kolegë, këra të knalit... Trekoqa, trekoqa, shkëni në bankomat, si me konë shpet ju, në zërni sa dëni. Mu s'pe malin që i knalit o kesh, mu s'pe di që pa thet pinin së mjambar... Trekoqa, trekoqa! Trekoqa, trekoqa! Trekoqa, trekoqa! Që s'pa thet mërë pinin? E, koko. A, më në shmëna shkru e basë të valoj... O, s'di me shkru, trekoqa, trekoqa! O, s'di me shkru... A, pa thet trekoqa, trekoqa! Trekoqa, trekoqa! Apo dëni me shku me mor pare? Po qysh me adit pinit? Trekoqa, trekoqa! Që me tretrosha, që koko nuk e trosha! Babat, cilë peqe ty në, trekoqa! E, gjeti vet, trekoqa, trekoqa! Tretrosha, tretrosha, pinin! Kolegë, kur të menoj shkeq edhe gjon keq. Unë gullim. Më shpa dëni mja u këthys të jëndat. Jo la, ja pashkori se i vet mi e që na mashtruve. E, pa që trekoqa, trekoqa! Trekotësha, trekotësha, mere vet, falim dhe i qëmë. Me njerë, këf shperenia ju pagu. Po nani? Ja, bas. Trekotësha, trekotësha. Trekotësha, trekotësha. Trekotësha, trekotësha. Veç pak, se ke far punë, do të dyqysh mu zhjith. Na vjun jeve dhe i doktor këtu. Na jem, hajde veç pak, së bre. Na jem, gjithë në dëstenda. Po? Po na kalon por kaldena imit. Co, shusha koti? Trekotësha, trekotësha. Trekoqa, trekoqa? Jo, s'pëti trekoqa. Jo, trekoqa, trekoqa. A, mirë bol, jo paske... Po, ngull. Mirë jau ke bol. A, jo ku po mirë. A, gjasalim, shumë mirë a ke bol. Se ti kanë gjitë këta vene pa vene, po, se ke problemi. Po, nëjshin për masin shpi. A, si në shpit vetë? Me që kiqa, me dalta. Si në shpit huj. Si në shpit huj. Për një dinar. E, trekoqa, trekoqa. Në lëllisht e ka të mi, që fa një dinar.